të falenderoj ty, si thash, për bashkëpunimin e shkëlqyer në këtë projekt shumë të rëndësishëm për futbollin kombëtar në përgjithësi, ndërtimin e kësaj akademie pothuajse unikale në Europë me 3 breza fëmijësh, po jo vetëm juve, padyshim edhe Ministrinë e Arsimit, sepse është rasti më i mirë i një bashkimi të gjithë forcave për të mirën e fëmijëve, për edukimin e fëmijëve. Jam shumë i bindur që me ndërtimin e fushës, që është bashkëfinancimi i joni dhe me kushtet që kanë, domethënë të përmirësuar tashmë, të përmirësuar në shkollë, fëmijët do të jenë të kënaqur, do ta ushtrojnë më mirë pasionin e tyre, do të mësojnë më mirë, edhe të bëhen dhe futbollistë më të mirë. Është një shkollë kombëtare nacionale, sepse këtu janë mbledh, le të themi, talentet më të mira të Shqipërisë për të stërvit bashkë dhe një lloj mënyre të 3 ekipet kombëtare të këtyre moshave janë këtu, do vazhdojnë stërviten në këtë fushë, do të edukohen këtu. Ne kemi bashkëpunuar mirë, jam shumë i sigurt që do kemi bashkëpunime më të mira. Duhet të jemi të bindur gjithë që edukimi nëpërmjet sportit është shumë i rëndësishëm për fëmijët. Dhe aq shumë dashuri që kanë fëmijët shqiptarë për të luajtur futboll, jemi pothuajse vendi i parë në Europë me statistika që prindit duan të bëjnë fëmijët futboll. Kështu që detyrimi jonë është akoma shumë më i madh për të bërë shumë terrene sportive, se realisht për fushat e këtyre përmasave, domethënë me përmasa standarde për futboll, është shumë i madh dhe ne na dalin detyra akoma më të mëdha. President që jeni këtu. Ne në fakt kemi shumë pak kohë që kemi inauguruar shkollën bashkë me ministrin dhe kjo fushë ishte ende një kantier për arsye të angazhimit që kishim marrë së bashku. Unë falenderoj. Nuk është hera parë që bashkëpunojmë. Kemi bërë edhe para disa vitesh fushat e sportit tek stadiumi i Durrësit dhe përveç kësaj fushe që siç e përmendët ju të shërbej kësaj Akademisë së futbollit, ne së bashku kemi marrë dhe një angazhim tjetër, fushën e Katundit të Ri, që praktikisht atje mund të themi që është një stadium në field, sepse terreni ekzistues ka mbetur i paprekur nga tranzicioni, le të them, pra është ruajtur vetë nga komuniteti i zonës. Ne jemi në proces për përzgjedhjen e firmës e cila do filloj punën dhe edhe aty kemi së bashku pjesën e fushës. Shumë faleminderit. Edhe ju presim kur të inaugurohet.